Rritja e fluksit automjeteve që qarkullojnë në qarkun e Korçës gjatë sezonit turistik veror, ka rritur edhe kontrollet e policisë rrugore për zbatimin e rregullave të qarkullimit dhe parandalimin e aksidenteve. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer kontrolle të befasishme në pika të ndryshme të qytetit Korçës, ndërsa janë vendosur edhe 42 masa administrative për drejtuesit e mjeteve. Xhamat e errët të përdorur në mjete kanë qenë objekti masave administrative të vendosura. Sipas të dhënave zyrtare nga policia lokale, 12 drejtues mjetesh kanë marrë gjoba për xhamat e errët jo origjinal, ndërsa 15 të tjerë kanë kryer shkelje të ndryshme duke mos ndezur dritat gjatë udhëtimit apo të meta teknike në mjet. 7 masa të tjera administrative janë vendosur për parkim të gabuar, 2 për ndalim qëndrimi dhe 6 për përdorimin e celularit gjatë drejtimit të mjetit.